Departamenti Amerikan i Shtetit vlerëson përpjekjet ndërkombëtare të Shqipërisë në luftën kundër terrorizmit. Në raportin e publikuar këtë të ejte për antiterrorizëm, dashë evidenton se Shqipëria ka miratuar strategji kombëtare antiterrorizëm, ndërsa si kërcënim për vendin, evidenton përpjekjet e organizatave të huaja terroriste për të radikalizuar të rinjtë shqiptar në dhun. Njësia kundër terrorizmit e policisë të shtetit shqiptar punën ngushtë me agjencitë amerikane për të harmonizuar përpjekjet e qeverisë shqiptare Për kundër terrorizmin me ekspertizën dhe burimet të shëbaz, duke siguruar që qeveria shqiptare të zhvillë e aftësit përqëndruara. Duke përmendur rastet dënimit e ekstremistëve dhe nga spak, dash thot se raporti se korupcioni dhe mos koordinimi mi aftueshëm, dërmjet agjensive qeveritare penkojnë për pjeket e zbatimit e ligjit në të gjitha nivellet përfshira të që lidhen me luft kundër kundrë terrorizmit. Korupcioni dhe pengesat përndarën e informacionin dërmjet agjensive qeveritare Koordinimi pa mjeftu e shumë brenda agjesive dhe një sistemi të gjyqësori dobot vazhduan të pengojnë për pjeket e zbatimit të liqit, të Shqipëris në të gjitha nivellit, përfshira të që lidhe me luftën kundër terrorizmit. Vazhdoj zbatimi e reformove të thela në sektorin e drejtsis, verifikimi të qinë gjyqëtarve dhe prokurorve të Shqipëris për korupcion, kompetencë dhe lidhe me krimin organizuar, ishte 75% i përfunduar në fund të vitit.